Shefi i diplomacisë italiane Angelino Alfano kërkon që BE të mbajë hapur perspektivën e integrimit të Ballkanit Perëndimor, veçanërisht pas krizave në Shqipëri dhe Maqedoni. Ai mori pjesë në një seancë të komisioneve të jashtme të dhomës së deputetëve dhe senatit, të fokusuar në fushën e sigurisë dhe politikës ndërkombëtare, ku theksoi se ka sinjale serioze të përkeqësimit të marrëdhënieve mes vendeve të rajonit në rigjallërim të retorikës nacionaliste. L'altro teatro prioritario. Në muajt dhe ditët e fundit, veçanërisht me zhvillimet në Maqedoni dhe me zgjatjen e krizës në Shqipëri, janë shënuar përkeqësime të marrëdhënieve mes dy vendeve të Ballkanit Perëndimor. Fatkeqësisht ka një rigjallërim të retorikës nacionaliste dhe euroskepticizmit, një ndikim negativ jo vetëm në dinamikën e brendshme politike, por më në përgjithësi në marrëdhëniet ndërshtetërore në rajon. Në këtë kusht, ai ka kërkuar që rajoni të ndihmohet të bëjë progres në procesin e integrimit. Në këtë fazë ne duhet të mbajmë hapur perspektivën e integrimit evropian të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Duke i ndihmuar ata në rrugën e tyre, ne duhet të vazhdojmë të ndihmojmë ata në mënyrë paralele për të çuar përpara procesin e integrimit rajonal. Në 24 maj në Rom do të zhvillohet mbledhja e ministrave të jashtëm të këtij rajoni, që i paraprin takimit të Trieste më 12 korrik në kuadër të procesit Berlinit. Edhe ky takim që përkon me një moment delikat për rajonin, do të jetë sipas Alfanos një mundësi për uljen e tensioneve dhe rinisjen e dialogut.